Kao što sam i ranije izjavio, trenutno ne Всичкам želim da se декларував edhe izjasnim. më herët, momentalisht nuk dëshiroj të deklarohem. I ja ću ostati pri svojoj proviziji da ne želim da se izjasnim. Nuk dëshiroj që të deklarohem rreth faqësisë, ashtu siç kam deklaruar edhe më herët. Nisam kriv za djela koja mi stavio na teret ovo. Nuk jam fajtor për veprat të cilat më vijnë barë me këtë aktakues. Ostajem pri uvodnoj reči koju sam dao Fjalësyrësit të cilën e kam dhënë ranije më herët na glavnom pretresu. në shëkimin kryesor. Iskoristit ću priliku samo da kažem 2-3 rečenice, ako mi dozvolite. 2-3 fjali nëse më lejoni. Kao što znamo, Siç e dim, razdvojen je postupak u odnosu na nda procedurën në Blagoja Spasojevića, Vladimira Tolića Vladimir Tolić, i Dušana Maksimovića Dušan Maksimović, u odnosu na druge okrivljene koji su optuženi ovom optužnicom të cilat janë të akuzuar me këtë specijalnog tužilaštva. të prokurisë speciale. Ja pozivam specijalnog tužioca Unë e thras prokurorin special da izmeni ovu optužnicu ta ndryshoj këtë aktakues, jer smatram da nije više adekvatna se nuk është më adekuate za nastavak glavnog pretresa për vazhdimin e shqyrtimit kryesor i da optuži dhe të akuzoj Vladimira Tolića za konkretne radnje. Tolićin për veprimet konkrete. Jer podsjećam, ovde se ne sudi Milanu Radojičiću, Sepse ju rikujtoj se këtu nuk gjykohet već Vladimiru Toliću, Blagoju Spasojeviću i Dušanu Maksimoviću. Blagoje Spasojević i Dušan Maksimović. Faleminderit.